Diplomacia shqiptare do të drejtohet që sot e tutje nga një grua. Ish-ministre e mbrojtjes Olta Xhaçka ulet në postin e ministres së jashtme, ndërsa këtë të martë Gent Caka i dorëzoi detyrën. Gjatë prezantimit të saj Kryeministri Rama, që ka mbajtur edhe postin e ministrit të jashtëm për 2 vjet, duke vlerësuar punën e bërë nga Cakaj, i pa dekretuar nga presidenti Meta për të drejtuar digasterin, tha se ky i fundit u godit në mënyrë absurde, ndërsa sot ndihet i lehtësuar që i ka dorëzuar të gjitha përgjegjësitë ministres së re Olta Xhaçkës. Gent, patjetër faleminderit për gjithë përpjekjen, për vullnetin dhe për kushtimin në kryerjen e kësaj detyre. Fatkeqësisht, duke qenë i detyruar që ta kryesh detyrën në mënyrë të penguar që është në kryetherës, e mora këtë angazhim dhe jam shumë i lehtësuar sot që këtë angazhim mund t'ja kaloj Oltës. Xhaçka në fjalën e saj tha se Ministria e Jashtme duhet të shkëlqej, pasi është pasqyrë e shtetit shqiptar në sytë e botës. Puna nuk është asnjëherë mjaft, dhe unë nuk do të mjaftohem me atë që është bërë, apo me atë që vartësit e mi janë mësuar të bëjnë. Krye negociatori duhet marë jo vetëm përgjegjësinë që e ka marë, por duhet marë edhe mbështetjen e plot nga gjithë zinxhiri i punës me integrimin në këtë ministri, duke u koordinuar prej tij dhe duke u përgjigjur para tij. Askush nuk duhet ndihet i lënë pas dore dhe ndodhitë e zvaritjes qytetarve para disa kohësh në konsulatën tonë në Selanik apo në ambasadën tonë në Athinë, jo vetëm që nuk duhet përsëriten, por duhet mos harrohen asnjëherë si mësim i madh për shërbimin tonë konsullor. Unë do të krijoj më njëherë një grup pune me ambasadorët me më shumë përvojë për të piketuar një sër hapash të mëtejshëm për reformimin e shërbimit tonë diplomatik dhe do t'ju ftoj të gjithëve që t'jepni idetë tuaja. Pas marrjes së detyrës së re, Olta Xhaçka u rikthye në ministrinë që mbante deri dje, për t'i dorëzuar postin e ministrit të mbrojtjes Niko Peleshit. Peleshi u angazhua për të çuar Shqipërinë përpara. Detyra e ministrit të mbrojtjes është një përgjegjësi e veçantë ndaj dheut ton të dashur dhe popullit ton. Të përmbushësh me nder këtë përgjegjësi do të thotë ti kontribosh paqes, sigurisë dhe mbrojtjes pavarësisë dhe integritetit territorial të vendit. Do të thotë të mbrosh dhe promovosh lirinë, vlerat qytetare demokratike dhe rendin ton kushtetues, si dhe të përmbushësh gjithnjë dhe më tepër, gjithnjë dhe më mirë, detyrimet dhe rolin ton si vend aliat i NATO-s. Olta Xhaçka dhe Niko Peleshi u votuan të hënën në seancën e jashtëzakonshme në kuvent me 94 vota pro.